Kemi vetëm sot, kemi mësafer, do shohem dhe këtë 2020-shën dhe këtë vitin. Na e tregum kemi pas ndryshime, por ndryshime pozitive e kanë përmbyllë sezonin edhe ata me titullin e kampionet. E ku ka më mirë, sepse për ato kanë luftu gjithë këti sezoni, edhe ata me shumë sfida gjatë kësoj pandemie, por do shohem. Se si e kanë kalu, ne në studio do të flasim për kampionin e futsalit, Mabetex Prishtina, ndërsa në studio kemi dy djelmoshat të cilat do të nga të regojnë më tepër edhe për lojën e mbrëmshme sa ishte vështirë, po edhe gjithë situatën, kemi Drilonin dhe Azemin të cilë të mundemi më drejtu tash. A, përshkojnë me thonë, me uru me shtarë dhe këtu në... Ama që shtot veç, po përshëndete me të respektu. Falem deret shumë. Pa, tjetër të lutëm. Ka për të thëmë ata? Jo. Mirë se nga këni orë burra. Një sërdët. Falem deret që jeni këtu. Falem deret shumë. Sna e morët kupën me po pak në anaj medalja. Ma klejnë me qëtë mi po kupat me një prejka pak. Realisht ndoshta është, ndoshta kemi mirë po... Vërë të shpejt, dhe fitut, sëtë në misjerë. Pas fitores, festa. Qysh ka lutë? Ne e të dhe vunë prama, po nuk më do këtë jo sportista, së rëni shumë vunë. Po ne e ta pak ma shumë. Ti kene e pak ma shumë, a? Okej. Zakonesh, mas fitore, edhe na... E me rritani. Ose që a dhe me najtë ose kur, ho? Lutën, gjitha e punë. Që a ndodh me kupën zakonesht kur mire? E shesin për hekër, këti ka të bjeroni. Qysh, që a ndodh? Po kush e mbanë? Kush e mbanë, okej. Zakonesht e mbanë klubi, ta zhlera e kupës, është shumë e modhe pasi që mundi, ndoshta ju vetëm i një viti, po i shumë viteve, për të arri deta e kupë është, kupa zakonisht mbetet të klubi. Okej, pavarësisht kush putët në ekip, kush dhe tre ekipës, kupa i mbetet gjithmon klubit. Pasi që lejtajt vine, shkojnë, klubi mbetet. Okej, a keni pas vështirësi se me arrit me u bu kampion, që shke puna, pandemija, jo ushtime, s'keni mujtë mi mbajtë me regull, sigurisht asë jo, si gjithoj kepi i futbolit, përves futsalit edhe shumë të tjerë, sporteve të tjera. Qështë a këne bukë kësaj këtë periud? Pandemija, betë vërtet për sportistit do mësë, kanë qenë në ditë mujtë vështirë, mirë po ne jemi mundu sa do pak të abojnë formën një individuale, në bashkëmëne me stafin e trajnera. Kemi vazhdu me stevitje, mirë po në ka mungu tereni, në ka mungu stevitje të zbashko. Po, s'ju ka ndyku për mësë me fitu edhe kupën që e fitu të pranë. Po, aja... S'ju ka ndyku për cash, për më duke të këfjesë. Shpeti, nështëta për juve ka konë një farë bonusë, një farë plusë... Ja, pas këtë pahajrin të asaj pandemisë. Një pahajrin pandemisë, një farë forë. Aza me kënë lujtët mbronë tash, se shikusit e një kafe për shpision, edhe të moshave të ndryshme, edhe të fushave të ndryshme, dikush edhe nuk kupton mirë për sportin ose futsalin këtë rast. Kështu që t'i vjopim pak një farë informimi të shkurt, me kënë keni lujtë, sa ka qenë kundërshtari i fort, a ishte ndeshje me mund që e bënët, apo prej fillimet u ditë që do t'jeni fitus? Po, më brëm lojtëm kunder FC Liburnit, do me thonë ekip shumë i fort, këtu në Kosovë, futsal, kështë e për cilë futsalin e ditin, po loja ishte shumë e fort, tensionuse. Po rezultate, në fund? 4-2. 4-2. Okej, në të pike për si? Po, ishte loja shumë e fort. Ishin ata që avancuni me gjera. Ne e barazum pej penaltis, dhe me thonë. Dini u kry pjesa por për ne. Edhe kështu vazhdej dherin... Kështu pikte penalit, di shkam dokon që veç hajt. Kështu vazhdej dherin e fund. Dimeni dherin e... 2 minutat e fundit, nga barazun, tani mos barazimit, të më thonë... Qa të nxeluja? Nxeluja, edhe... Kush ishte heroj i mbrëmjes prej ekipit juj? Kush e buni që atë katër shumë? Tha në drejten, ne qysh ko kemi fillu si grupë, zbosh ko i kemi arrit pasi që dhije që futsal i luet në njërë grupore, dhe merita jo shkën lejtarve, trajnerit, stafit komplet. Ti e përndysh edhe kapiteni i... Po.
lideri në Falkurt, a? Po, kapiteni i klubit. Okay. Ky titull ka fillu tash e 5 vite, pasi që klubi veç ka bo 5 vite formimi, dhe mundi gjithë atyre vite, erë tash momenti edhe më shpërbly, që dhe kemi pos një grup këtë vetë shumë cilësur, edhe kemi besu nga fillimi që në me të vërtet një do të shpallim i kampion. Edhe në fond e arretëm që është një gëzim shumë i malë për neve. Okay. Me qenë se e kapiten, qëfar përgjëtësi ki ndaj djemëve tjerë, ndaj bashkëlojtarëve tjerë? Edhe sot shkon fjallë atë? Ne kemi pos lejtar shumë profesionist në klub edhe ndoshta më konë edhe për mu një punë e letë me bashkëpunu me këta, gjithashtu edhe me stafin, kështu që nuk e një pos kërfar problemi. Ne kene edhe një brazilian grup, Alenia, po? Po, Alan Gjepes. Në të që po mirë në vesht, a i më duket nuk është i mirë shumë anglishtën. A i fletë anglisht, mirë po jo edhe jo ash mirë. Sa mu me dhe vesht për loj në regullë? Qa është so për loj për top. Gjuma mërë. Je, gjuma e. Jam të Shqipën sa ora. A, gjë në Shqipën, ja kanë mësu pa. E keni mësu Shqipën ka paka? Po, full ka paka. I martum nuk ka? Po, i martum. A, i martum është? Fa se mos po jetë sekret, se nuk i dijet. Me to me full letë, se e Brazilian, po t'ka zënë fush vetë. Po, lumë mirë, në fush është i mirë. E to fantastik. Që që keni punët me futbolin jo, ju që luni futsal, besoj që se është paka shumë, nuk është që ka dalim, përves terenit edhe nështa në regula aty këtu, se one nuk jam i mirë me këtu regula përqiri. Blerona i den? A jo, a? Valjna është asë, va bina. Që shënë këto pjesë në futbol dhe futsal? Edhe pseni të nga e dytë që shtu bresh, liroj unë i pak, në shpek e një orë, a do një me pi nga i kofe? A do një nga i kofe, a do një kofe, qaj. Palim dhe ishëm, tash futsole realisht me futbolin janë disa dalime, edhe pse luja është e njëtë luët me këmbë, mirë po futsole luët kote plus një, është tereni palestër, ndërso futboli luët 10 plus një me lejtor ma shumë, këptuhet. Mirë po futsole, Vlenë më të cekë që është shumë i fështirë, se edhe pëse është fusha vogël, është nën stëpë duhet jeshtë levizë, pasi që kundështari ta shvidzën gabimin më të vogël, se portat jenë ofër. E ko dalime, nëmërojnë... Shumë shpejtë shërruhet, du me thonë gola në futsal, se sa në futbol? Po, ko gola është ma atraktiv. Faullat nëmërojnë, që thashtu, 5 faulla i 6 është penal, 9 metrësh, e kështu. Du me thonë vështirësi shumë a shumë paska futsal dhe se futbol e? Kove aki kove... Pashtilën të veshtë të tiju majhtirë, jo, majhtirë futbol. Unë jam, jo, jo, dhe neve më napitëm... Majhtirë jo nëse futbol. Majhtirë është ose kameramon atë të. Po... Të të ja dhe në hollit vetit, normal. Qa me në vetë. Qështu të ashtë, të djemë të kanë punu për me arë në këtë ditë. Cili, nëse flasim individualisht, që sa ku jeni në klubin ku jeni sëtë, ose edhe në përgjithsi që sa ku a keni qenë diku tjetër në klube tjera ma herët, sa vite ja keni dediku komplet futsalit? Edhe a bëni diçka tjetër jashta sportit? Ja, jashta sportit... Hajde Azem, ngritë e zonin pak. Qau Azem, qau bo. Në njëna veç me futsal, do me thonë qitë punë e kam. Unë një më konë si përforcim, se unë luj në Qeki për ekipën e sportën e progës. Luj atje që 7 vite. Unë jam edhe si përforcim, edhe... Edhe me të këtua dhe me vazhdu? Jo, e përfundova me sukses dhe tash pritet me shku. Këtua tje, pra. Kupën dhe me kja u dhash dhe tash me pëjtja. Nëse e shuim, na. Se kema dhe Champions League-in tash në rejtën dhe këmëtore, na duhet azemi. Së është në lejtor me provohu edhe ko cilësi tja është dhe këndshme. Sigurisht, normalisht është një eksperiencë tjetër ku del jashtë akutimit dhe Kosovës edhe fitan një eksperiencë ma të avancume, a? Është të vërtet. Gjilan, te ke luajtë në klube ma përpara? Në klube të Kosovës edhe në Shqipërisë. Në rejnën dhe komptore ku luajtë për Tiranën, për komptore në Kosovës, klube të Kosovës në Bejës, Fenex. Në Prishtinë jam tashe 4 vite. Në më Betex Prishtina, se mura vesht të ishin dy Prishtina, po. Se unë nuk kom qenë në të djelen ku... Nesa e ka qenë Prishtina 0-ne, apo? Visari ka pas misafirat. E tash, ata nuk jenë kampiona, mo, a? Po, me ta jemi ndesh gjusën finale, i kemi në pusht. A i të asë i mujta? Që, i kemi në pusht me shumë, me busqesh jem tyrë, për thëtë, normal. Sa me bo, tash, atë në herë, a i kam djenë, atë në tash nuk i djetë. Po, sporti këtu i ka. Kur ka mundësi ju me hup, tash, këtë titull?
këtë pen pojza kushtimi. Titull vitin tjetër. Vitin tjetër. Për këtë vetë kampiona e kemi ju. Jemi ne. Okej. Hajde. Hajde, Se që ke lëviz, se po du tash mund dalë pak për se cilin me full. Ke lëviz edhe në jashta Kosovës, në për klube, edhe në Kosovë. Pse ke mbet, po mdoj pse ke vendosë edhe je pjesë e Mabetex Prishtinës, edhe cilin ekip përbojën ma të bukur në shta në cilin klub, pavarësisht pse ndoshta mundet mos me qenë ky që je sot, por të lidhë ose ka një rëndësi të madhe për ty profesionalisht. Tam drejtën, këtu në Mabetex Prishtina është një ëndër që e kom ndru më vonë kampion me këtë klub, pasi që karriera jem ka fillu këtu dhe ka vazhdu, jem rrit këtu. Edhe, ndërso, jashtë Prishtinës, në arenën dhe këmëtore, kom lu për Tiranën, gjithashtu dhe për këmëtore. Kom qenë edhe kampion edhe me skuadrën e Feniksit. Mirë po, normalisht Mabetex Prishtina ka qenë vitet e mija më të mira. Të e paske ato vitet e orta? Po, vitet e orta janë klubin e zemës. Okej. A zemë pëse shkove në Qeki? Ke qenë maherët në pjesët e një këtë? E ka një doj atje. A zemë në duket? Po, e kam një doj atje. Po, unë këm lujt këto mas poli, a këm njës futsoli këto, do më thonë. Këm lujt për Bambu në Prishtinës, ka qenë maherët. Edhe këm posë një ofertë. Se që do më thonë, gjithë kanë dëshirë me lujtë në Evropë. Të tentëse me dollë jashtë vendit? Po, jashtë vendit, edhe e po ta një ofertë. Aja ekip ka qenë FC Benago, në Qeki. Atu jëmë shkunë, këmë lujtë 5 vite atë. Tani e po ta një ofertë tjetër, do me thonë matë mirë, sportën e progës. Êshtë ekip shumë i mirë në Qeki. Edhe tash atë jam që 2 vite. Edhe të atë imbe... Po jesë mirë, përgjësi po jesë. A ke pasë dhe një ofertë halon matë mirë prej Kosovës? Prej Kosovës? Prej klubeve në Kosovë. Apo s'po mujnë me ju afru? Ja, i kom pasë dhe ofertë aktu në Kosovë, po e kom zgjidhë ma Beteksin se atë i kam pak ma shoqni, i kam trenirë është Vlo i jam. A vlo? Qështë, me t'njafshëm. Me t'njafshëm. Deshka me t'njafshëm. Deshka që diçka për portem, ta. Pse u t'iki për Qekisë? Për ata, do më thonë, aja arsyja që vendosa me orën Mabetex, mjë një mu. E gjatë, kësaj ku e sa ke qenë si për portem këto, qka ka ndodh me, apo atje ka përfundu? Po, atje ka përfundu sezona. Êshtë e ljetësh me kjo aki, drejt me qenë kështu për përfëndëm? Po, se unë këmë orë para pandemis, do me thonë. Po, menaj kështu e ki drejt me shku për një përfaqësuesit Kosovës, ose diçka tjetër t'ilë, me lujtë për një ekip tjetër, nëse dhe që je në atjetë. Po, nëse është të transferim, me po, mund është me, kur bënë transferimet, mund është mu transferu, do me thonë. Edhe kur ka qenë afoti transferimet, unë gjëmonë në Mabetex. Oke, super. Bukëm. Kom një që trajnirë është shumë i pështirë, tash më se paske vla. Jo, në nuk kom një veç. Jo, s'kom një veç, po pak me nguca zemin. Po, këtë pjesën e stërvitjeve, me qenë se falem edhe në fillem, ndikimin e situatës në për cilën kemi kalu, se cili profesion, se cila sferë është ndiku prej situatës. Qështë duhet me qenë regullat e stërvitjeve, stërvitjen i përdet, i keni obligative, që ka ndodhë në rastet mës pjesmarjes në stërvitje, cilat jonë këtu antë tjera që ndërshëta publiku nuk ishe dhe ata që ju ndjekin në fush nuk i din prej mrapa. Zakonisht publiku, që që thë ti, nuk ishe stërvitje të una shuhin veç luhin kër dolim në parket, mirë po prapasoj ka shumë stërvitje, ka shumë mund, ne stërvitemi 5 herë në javë, dhe luja zakonisht është në vikend, dhe anë në stabjemi stërvitje, foza përgatitore, para fillimit kampionatit, rrët 2 javë, 3 javë, kemi foza përgatitore gjithë ditë, tani fillojnë stërvitjet, fillojnë parket. Edhe në stërvitje pak ma më të leta, që të përgatit është për shdo kondështor që lëtë e kinë gjatë fundjavës. A lurin në Aisan tjetër, futbol, basketbol, dhe një sport tjetër? Jo. Lurin për qef, shtu hobi. Vetë futsal. Futsal edhe për qef, po, lurin a me shoshni. A ju përshni regullat në kur t'luni, për shambu,
futbol? Reglat jo, mirë po... Pak ju duke larg këtu, va? Po, pak, gola, si gola, pak ma larg. Azem... Qa nga kipu që atë se shumë, jem kurez me dit. Misar, ne kena mendu, mirë po ka një dharat ty edhe Vlerones. Hajde, se unë jem marrakle dhe dharat. Vlerona, a pet? Fanela, me numër 11, fanela ime. Për ju, gjithashtu, edhe Azemi. Për Vlerunën. Vlerunën të avet për Vlerunën që jena bo kampion. E pas kanë do. A e keni zhjel? A e keni doa? E është të shurë të me zhjela. E më të mjenë qëto atë Vlerunës? Për ti. Ti të vëja po më duj. Sa e bukur ku ka që ke bërë. Kjo është për ty. Faleminderit. Vlerunën apë më rrimë një zhjel? Kjo është dresa që... Po shumë bukur. Exakt. I kësha vesh, në këto po më bjen më desh. Klubi ishme shqytetet, shumë e bukur ku kam. Pa mikse, ja? A, që ta lezojmë që tom. Po thëtë Prishtina është ma e mira, flisat janë me ju, se bashk jena kampiona. Urime, kampiona. Panela e fiturës. Panela fiturës për mu, faleminderit, për ndihem enderume. Me qenë se po flasim edhe jam prisat ata që në gjdo sport të Prishtinës, dhe me thonë prisat ku jam pjesëmarrës, gjithmonë lojtarët edhe klubi i konsideron si pjesë e ekipit edhe si me qenë në fushë ndonjëherë ka në atë rolin shumë të madhë për mi motivu. E dim, pandemija dhe gjithçka pezulloj edhe ndeshjet me shikus, por... A, përëm, të pëzull? Mirë bëmë, ha? Shumë. Shumë, për një me, a këni në rojë për një lojtarë? Një të shkuesi. Sa e bëjë në mështu, e një me detaj. Shumë një pëtren, ndrejës a kampiona. Kampiona, shumë. Të me thonë, a muna dojnë në gjërështë mu, më falë që më tërprejë, va përëm se... Jo, vishë më të dhe me dhëmë muna mundi dhe në një farë kampioni. Ta është të uti kur fillojnë foza për gajiturë e mund është me orë. Dija marë qatë ku për këthejna se për ma shumë nuk jamë. Po përërën plisat, që që thetë jenë pjesë e pandash me juna, edhe pse nga kanë mungu tash, pasi që dijet nuk konë pa planin e shikuzve, nga kanë mungu shumë. Mirë po ne i falenderojnë për përkrojnë që nga kanë bon gjatë gjithë vitin, edhe këtu 5 vite prej që egzistojmë, jemi falenderuës ndaj tyre, dhe gjithmonë jemi bashkë me ta. Me qenë se Azem të karo, tash përbujmë këtë krahasimin e tifozve në Qeki edhe plisave. Qysh e shetja? Janë ata shumë tifoz të zjarë, ta ndiqen prej qdo ndeshje me numër të madhë të tifozve? A krahasohet nëjë kush më tifë? A gjithë me gurën se në... Jo, mu për fatë kësë së më karo tash... përshka këtë pandemisë, pa tifoz... Ske mujt me shiju atë. Nuk mujt me shiju, për fatë kesh. Po, unë mendoj që në Kosovë është ma e shiku... a e popularizush me kjo sport, se në Qeki nuk është qatë si në Kosovë. Unë mendoj që sa ku më po dhe ma heret, do ndeshje ma heret, janë mbledhë mbi 3.000 shikus, 4.000, që do me thonë është shumë numërin madhë në futsal, atë e në Qeki nuk më lidhën atë shumë. Kosova në përgjithsi gjithmonë është shqupër, s'po flasë tash, s'po bëhem veç e plisave me qenë se ju jenit Prishtinës, por gjitha grupet e tifozve gjithmonë janë shumë djartë dhe të gatshëm për me i përkro klubet e tëre, kështu që bravo gjitha grupet e tifozve, mos të bëhem, se na marini not, qka jo në... Grupet e tifozve në përgjithsi janë... Gjebrahilat. Jo nuk e qime. A jo një grupë i tifozve Gjebrahilat? Po, pa, konë. Lëre, ka konë e konë për Prishtinën? Sore, këtu së kanë e Prishtinën. Në kampion, pa, në shtatë. Dresën, që është të makë në në kongë. Si në pedoni? Prishtinën e dojnë, e i dëndë... Hajde shkora këtë bashkë. Sa në dëndë shkora? Nuk e këna i vetë. Hajde bashkë. Rrugës i të shtuar, plisat po ecin, Prishtinën e dojnë, deri sa vdesin. La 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 la
tekste. A u kryon? Bënë edhe këtë tjetërën jashtë aferizoj. Faleminderit shumë. Vetë shkurt tha sa për mi u dhunë edhe djemë me pak atmosferën. Jesë që pek në edhe një kongë. Hajde. Jesë pelojnë. A patët mundësi me festu ose me bu një farë feste në kushtet të tila? Jo, e di cigaren se peni alkoholin e këto, po më përgjësi kështu... Ku për edhe? A, sportista. A? Kur që janë sportista? Po, plët që e pin. Po, thua, jes, di jo në këtis. Po, di për drilonin e azemen, nuk e di, nështë ta. Nuk e konsumuim, se konsumuim asë njone. Me festu, po, kemi qëndru, mirë po, kemi ta ditë të vjem me festu, ta mon me u përgatit që shduhet. Se djetë dyqysh halonin. Dje, po, se mas fitohërës pak. Pak si befasi, apo keri qenë të sigur që keni me marë kampionin? Ashtë futbol këtë pas futsal të sigur, nuk o asë gjëmë, jepa imi kënë të bindu që do të jarëjmë qëllimit. Qëllimin e keni pasë, që nëte, jeni mundu me zdo kështë me fitu këtë kampionat edhe jarët, qaj e më nësë. Nuk e di, a ka ndë një kriter, apo ndë një mosh, dheri kur mundeni me lujt futsal? Dheri në qëfar moshe preferohet, apo luhet, apo dheri sa të mund është vetë? Po, dheri sa të mund është vetë. Mund është me lujt dheri në 40 vjetë. Mund është me lujt. Po, se janë i spark tani mu bo maj metë shumë, nuk i nevoj me ngojtë shumë, do me thonë. Po, du më majri ma... A, majri, majri. Njënë pak ma shumë. Jënë mollin të sakit, sa? Me apa? Nuk e di. Drilan, ose ju personalisht, a keni bu një farë loj planifikimi, një farë paramendimi, dheri kur e shik një vetën pjesë të futsalit? Na e shumë vetën edhe në kogja gjatë, ta shqyrtha dhe zemi varët pak edhe prej fizikit, plejtojt edhe so punën, se nëse vazhdo me punu në anjohëm edhe futbolista, profesionist që lë të vazhdojnë. Dhejme një mosh 38 vjeqarë që lujnë në arenën dërkomtore dhe nivele shumë të njëllëta. Ta shë dhe na nëse arena me mojtë formën, so ma shumë që stevit, so ma shumë që ere ta shë vetit gati me stevitje, me kësa gjona është me ma që është ma shumë ki me pos edhe karjerën. Ju e një profesionist edhe me qenë se Azemi nuk është këtu, të sigurisht të dinë më mirë se sa ka talent atriju, se sa kanë të rinjë të interes për me umarë me futsalin edhe a ka kush mirët me ta me i qunë rrugën drejt profesionalizmet. Futsalin Kosovë tash me të vërtet ka morë një hëvë vitëv të fundit, pasi që tash ata që kanë qenë lojtarë, kanë fillu me bo trajnera, edhe provojnë e tyne, po e adresojnë ose po e shfaqin të talentat e ri. Ta shë edhe na kemi pos një trajner shumë të ri, i cili akon bashkëlojtari juni, që që tha Azemi, vlau Azemit, i cili... Emrin si e ka? Shpendi Ibrahimi. Shpendi, okej. I cili ka bo një pun t'jash zakënshme edhe në moshën e ti me u shpallë kampion është një trajner i ri, me në posh trajnera që... Qësa vetë të i ka? Shpendi 35. 35 në kena lejtarë që lujnë endë 35 vjeqarë, thuja që oj ka futsalit, është 35 vjeqarë që lujnë. Edhe... Që jeshtë moshën matë mirën për me më kalëzu vetën si lojtarë, përgjësit. Po, talenta, ma betek së Prishtina gjithmonë ka qitë. Kemi posë trenerë Huar Marinën i cili me të vërtit futsalit Kosovës i ka vonë shumë, ka qi talenta të ri cilë të sëdujnë edhe në për ekipit tjera. E kështë. Oke, ndërsa je bugatit i për një luj, po më duke të s'kena me lujt futsal. Kë topim? A keni ndo një, po sigurisht se keni edhe preferenca tjera, po nëse si shqit marrë me futsalin, me sportin, që po i heki krit opcionet e sporteve, asë futbolin, asë basketin, asë tenisin, asë kurgjo, qëka do t'eshte, cilin do t'eshte fusha tjetër, profesionit tjetër që i shqit marrë? Ose që ju kishë pëlqy, ndonë se ndështëta nuk... Pëllë drilën, sa zemi së kësot. Në që ki ka mit? Përveç futbolit, do me thonë futsalit, nuk e di qajme.
A ki ndoj hobi ose a ka diçka që e ke ndru ndoshta se gjithsi fëmijë kemi pas ëndra, kryesisht fëmijët rriten me këto ëndra, më bu pilot, astronaut, e vërtet. Jo, unë gjithë dhe kum dhe sportin, do më thonë, po mu më pëlqen shumë tenisi. Uh-huh. Nëse s'kisha lujt futsal ose futbol, tenis kisha shabot okay. Tenis. Do këqe, he ka prej opcionet të tenisin, po hajtë, okej. A e gjithë okay. Tenisin në? Pse ke pas tenisin? Unë e lujt as mund me që ishim në turnere, mu kujtu. Drilan? Tash në asqka miro me sport, tash me futsal. Probleme u largu. Se cilë e ka ndru në qyshe vogël me se për ndryshe... Për shambull mu marrë me gatimin. A, me gatimin? Qaj keni punë me gatimin? Po, unë i kam punë të mirë me gatim se unë atje që 7 vite jetoj në Qeki edhe unë bjen vetë. Me jetu vetë. Bas që 7 vjetë a? Po, 7 vjetë vetë. Bërë një me. Edhe... Që në mësi? A vanë? Edhe do me thonë by book non stop kështu vetë në banes, edhe ju mësu këtë gjamë mirë. Këtë kam mësu në banes vetë, atë? Vetë, me zurë, a? Mësë në zurë. Në i zonë një, vetë zurë. Në i vojë. Ka herë atë. Lidhe nuk je, single, se që të putu me dollë. Ja, single, ja. Për një me? Për momentin pu. Hajë sonë. Qekia, pa mendoj, nifën vojzat e mira me qenë atje, të bukra, kishme. Për qka karakterizohen ma tepër? Për gatime. Po mendoj. Qashtu mendoj edhe unë. Drilonit po jashe unë ozën. Po. I fejum, a i martu se kur s'mu i me ditë dalimin e... Po, po, unë i fejum. Që që të t'i dojna, dhe me thonë, këne në këtë e fejesës. E majta e fejesës, a? Po, djata. Martesë. Okej. Rilan, sa është pështirë edhe me mujtë me kryu familje dhe mu marrë me sportin? Në Kosovë, ka shumë sfida pasë që dijen që në kosh nivele, qysh është jashtë, me pagesa, me gjona ndryshme, mirë po kur dënë dhe ja delë. Tash, halon nuk e di për... Së një veq i fejumë, për familje, halon në herveq, kur të marrë të ome, shumë. Mirë po... A ta kuptan e Fejumja këtë pjesën sportive? Po, po, gjësese. Merët me sport apo e jo, lakë sportet? Jo, lakë sport. Okay. Mirë që e kene këtë... Mirë kuptim. Mirë kuptimin. Se ves me najtu lujt anë. Jasë kishë buhet. Mirë shumë. Unë kisha doshtë me ju siduset me këtë pjesën e lujës, apo e bojmë lujën a ju? Po, po e bojmë, me që celen po e bojmë. Nuk e di vëllavë. Tenis ju, as futsal ju, edhe pse drejtat i kemi krejt, po i kemi dy lu, aty ju dojmë djemë dhe mundësin me zhjetë. Po, edhe ju kërkej folje që i këmë fyrë regullat me parë të ola, po s'po ta mundësin ju, shpejtë. Një parë që rapa për duen edhe, po brele. Djemë, a kalujem të tavolina e lojnave, i kemi dy aty, mandej e shohem mës me ju mundu shumë, e qenë se jeni për herë të parë edhe pjesë e emisionit. Visar mirë është. Drilan, numri 11 e ke pas gjithmonë, apo...? Jo, kom pas edhe numra tjerë. Preferum të e kom pas këtë numra cëllë. Kom dëgju shumë bestytni të njerëzve. Sportistave më saktësh që mendojnë që numri sjell fatë dhe e ka një numër që dojnë me i përcjell gjatë gjithjetës. So është e vërtitë? Azem, se një numër e kiti? Ohle kam numërin 8 e kam. Nuk është numëri jam i preferun, do me thonë. Numëri jam i preferun me 10, po unë kalon me lujt me vlotem, edhe aja merë ka 10, po të duke me mërë 10. Po, edhe unë kam i do me thonë 10, po nuk është numëri fortit. Se di, dikush e kohën e se kam ashtu. Do më thonë nuk është që më ndani që duhet pa tjetër që atë numër. Do një datë e preferum, ose ndo një lejtari preferum që e ka posë atë numër. Që numër e kam? 11 që ndetë që drilonit. Numër më të mi dhe fanilën më të mi në Kosovë e ki. Rëmë një, atë këna në Kristinën e dojna. Atër... I kemi dy lojna, to të piramides edhe një loj tjetër një... ekuacion që visore mundet me ju... Me zjedh,
Më tash zgjënë jo, a do ne, a mos të thjesht, si kjo, në e sa jo pak ma. A shku me piramiden për mduket? Ok, më rejku. Se, gjona që ka... A jenit, a zan, se te me gati me e dhe. Sa po thu? Që ka gatu më mas shumë t'ja zan? Po, një preferaj... Që shpejti kur pritën. Po, një preferaj postat ma shumë. O rez, që të vaf. Ok, drilan, te a gatun? Apo trilioni me gatim pak. Duhet me ditë e fejumja çka po e pret kur vjen shpejë, a? Me gatim pak. Larga? Pak si larg. A shumë hanë orez vlashko? Shumë o, si kinez jo mu. Se të pas kam bëllë dhe sytë pak. Po. Pak me e gore. Hajde, shkojmë. Me qenë se jemi 4 veta. Dhe këtë forën e orizit ajo? Këtë basoletën. Ha? Gjerone, e gjerë? Jo. Se i kanë kine asit. Se ajnë që mërë zë. Apeta, edhe në rekët apeta, edhe i buënë si kështë. A na pasojnë që to. Pasojnë. Si ka zi. A pëndohemi, ti ma zemi në përbuna me Drilonin edhe po e dujmë lojen. Në fond, regullat për di, a ju karon dhe njerë me po që që kemi lojen. Që ato që e provën, që ato duhësh me hek dhe në fond, edhe shkujmë të qitë për mi në forman cilët janë. Edhe ai që erëzon hup, mandej kundërshtari fituesit i bën pyetje të vështirë duhet me qenë. Një pyetje ma provokuese. Na kemi me fitu Drilan, kështu që bën e gati në një pyetje. Në më stani se këta kanë hup prej fillim. Kur dhe përmendi kolegja tha që kur të fillon me hek, kuptimin kur të prej, kur të fillon me hek pak. Si t'ja njës me hek? A nëse veqa bën qështu? Në rajë. Okay, e kuptushme. Po, besaj. Apo një Drilan? Po, nësa Drilan. Që mu stirëzoj me fillim? Jo, ishala, mësu njës bashkë të ashtu. Ok, ok, anjë se shpejt. Hajde. Që shtu dhe me thonë, mësu gotë minja dhe një mësë. Që prejket. Me e gula shka. Dhe të prejket, dhe se ke prejket. Dhe se ke prejket. A më prejket që shtu. Ma mirë, a, ok. Dhe me thonë, ha, qa fishe. E para, Bleron, besaj që nuk... Drilana, të vazhdojmë nashtë? Hajde, rëmë se të bujmë me anja të njëmë. Me thejnë ashtë atë përna hupë. Ki përparësi që të zekom tajtë. Që që t'jene shkosh kështët ku t'jene t'u lujtë? Se së mundë t'a dhërë, o, asem! Dzemi! Dzema! Ua, dzem! Drilonin? Poqa ma bojnë. Poqa? Pse poqa? Poqa rizi bëjemi të një. Aha, okej. Bashkë i thot poqa poqës. Poj poqës. Edhe ashtu, a? Edhe i luftës. A që ta është ma fështirë pak, a? E jo nuk është që e kishë fështirë. A keni ndoni kong që e... Jo. Keni qef me dëgju para lojës, ose që ju motivan, ose... në rastet fitoreve, që që kemi punë, ma dëgjeni muzikë shumë? Po, po, zakonesh pa ndeshin, dëgjojna, kemi kongën e plisa, që s'to për e ngumë. Po. Në tjetër? Kemi edhe kongë tjera, se cilë tani për fejnë të të veta. Për dëshme që po janë, që po dojnë treja. Oke, shumë jetë. A keni nëj këngëtarë të preferumë, këngëtarë të preferumë? Shek. Rezë ma zekë. Pse? Pa i kim, për momentin, unë pengoj shumë Don Gjunin. Për nëma? Edhe është nga Drenica edhe... Ta të përqana e pjesa profesoresh. Dërona, imë va që ta shpak. O, po të një moj, Drilan. Më do këtë si shikë. E, me Drilan burë! Se asë mas i sarë. Pitu, ta? Mas. Bravo. Sa në mërë dhe shpeja unë, shkërë në në këtë. Ja, mësë mërë një. A qëll pak dhe është? Qëka ka prish punë? Qëka? Qëllë lejtorin të në më zbëndë një atë. A një dhe se ka ditë, kur gjusë? Vësë më bëndë në vësë bërërë. Pashtë në vashko, edhe më cjeshtë qëllë. Drilonis në tregoj për muzikën, për këngëtarët preferumë, zhëndrin, a ma shumë populora, folklorike. Hip-hop ma shumë ma. Hip-hop. Edhe ti Don Gjonin, a? Po Don Gjonin e shumë tjerë. Këndë me marrë ndosë me të këmë? Ja, të në gjërë, se marrë. Ta shumë, jo. Jo, atë mundëse. Ndosë, ndosë, ndosë. Profesoreshat. Se në profesoreshat. Në vendi, kënë kështë e pas qep me marrë me të këmë ndosëm. Që me jetën? Jo, me jetën. Me jetën, jo, se ishtë trajt. Trajt, me jetën. Se so, so, qa që mi me gotën, se gjithë për vete. A jena na ju? Jo. Jo, ishtë tashe. Apo... Kënë një me mora zemë, të me dhe i shprajtë. Po, ne asim goshen e kësha mora. Ashtë në goshen? Po. Ka që kë?
është ai kauna i drenos. Jo, s'delin pi aty rreth atë. Jo, na. Çojlerikun vëllai ta ka dosën. Cili vend je Drilan? Malisheves. Malishev. Malisheve në Drenit, a? Drenit po. Okej. Cili punë me rrisë na sigat? Mirë, mirë sigat. Po vazhdoni. Dhe ju beshte e kalun. Jo, unë lujta tash i fundit ke. Jo, s'ke i fundit, i veçë mora. A lujta, po unë mua. A drasim tani se edhe me huf. Se ka pyte të interesant, sa? Jo, a? Që dhe? Jo, së po bajka, se onë. Ku a mërë zëvë shtash është? Jo, me dy dur. Shete. Hojti e? E lapit. Si, jo, se ma kështë një mësa? Se, së që është pëdog me? Se rrisën. E zëvë. Drilan. E, kam fitu këta. Opa. Hajde, Drilan. Qarore që ke Drilan, veç pak? Mazde. A, është e mirë. E, mirë. Qëka i keni punt me jetën e natës? Me jetën e natës nuk jem që... Që na e kanë shu asimin, a? Se pohële me vaqë shumë. Qyshka? Veç edhe nusja a zemë dhe këngëtari erë. Se shpeti kësë. Vënë se njerë është të mësumë jabë bukën. Ja, unë ja baj bukën. Se shpo me vjetët vjetët. Shë një topë i parë që e njëve që thësë unë ja baj bukën. A në të e shpollin! A jo, se kom një parandjenëzit. A i kongë për Drenit, a kos? A kona i zanë për Drenit. A kona i kongë për Drenit. O, qyrë sa. Sa bukur. Profesore ishë në syuna. Se po është që to, po. Nëse e kena VG, ma mundemi me rikëthem. Se me gjohull për të zonë. Me ma erët ati, a? A i kemi, apo të presim edhe pak? Apo të mendojmë me pytjen? Doriku, gati me na i kongë? Një me në një me kojtë. Që një pjesë shkurt? Hajde një pjesë shkurt, Loriku, dhe risa të bëjmë gati replay. Një cajnë. Ima është një kom që do në lirin, krejtë Kosova, Shqipërin. Okej, se të risa dole në ekran u kry konga. A e kemi... Me të në si zoni. Ta shohim momentin ku visori e humbilojnë, ende se kemi, okej, dhe risa ta kemi, Drilan, thash, këna kemi me fitu, kështu që me ndojë një pytje. Që kupën? Një pytje, falenderit. Dole. Shpira ma, shumë. Për azejme në... Për dërt. Një për një, një për azejme, një për visori. Po mund është me vetë moderatorë, është për një kështë. Apet, azejme në... E ki Magalaj, a? Jo, ma fështirë se në bashkë. Në cëta po, fillim e dhejtë, dhejta me ndoj pra azejmen, për e bëj visarit. Gjerë, po. Musafiri ma i fështiri që e ke posë në herë në emision. Ma të fështiri që e ke posë me të me... Paloj se ka më me fështiri. A se kia? Për në me. Po, hajtë që ndroje pak ma i fështiri, ma... Në që fakt... Hajtë e boj ma... Që ndoshta nuk ka shku mua bejta, ka ndodh diqka interesanta, po... Ose të të pëlqy... Po. Që së më përqen me thimë mësafirë, si thira ta. Po që unë i thiri? Po që së më bimë manë. Jo, nuk kemë këse. Në gjdo mësafirë është si në shpitë vratë, kështu që se kemë këtë problem. Kështu që... A kine përqenë? Të mendej pra azemin. Të mendej pra azemin. Të mendej pra azemin. Që azemin? Shumë kece. Nuk me ndova shumë po për visarin a për azemin. Ti tha po me ndo për azemin, a? E që une përshkoj të visare për bëj pra një pytje. Edhe një tjetër, se kjo nuk ishte edhe shumë. Sa dush, na jenë... Prijatune shtirave. Sot në bisedën me Azemin edhe Drilunin. Po. Cilin prej tërë e kishe zgjedh në bashk bisedem, në bashk prezentem. Me cilin prej tërë e kishe... Me cilin e kisha posë Makalaja? E kisha realizua? Ma se kesh me Azemin në një këtu. A zemi ka me shku në që kia, për dhe? Kjo ka me shku, për e dhe që se va. Ma se kjo ka me shku atje, për ma Drilunin. Drilun, a e njëzë me emisionin. Ja, njëzë. Për shumë të e shku se dalë shumë mirë se vini sot në emisionin Mihovek dhe Shpis. Jam e kolegën tim Drilunin, Drilun. Për shumë dhe i dhe për gjithë, jam e visorin. Ja, me Derunin. Ja, me Derunin. A e vjerë shumë, që? A zemi. A të qaj? Po, për shtabit. Hajde për a zemi. Ma shto se kom bo një pytje kur, e kësha pyt proper sports, që në alijë sporti, cili është lejtori me i mje që ke lujt në herë. My top,
po flasëm jashtë Kosovës. Jashtë Kosovës, kjo po thotë, unë po them edhe në Kosovë tani më natë. A më mirë më dopte, se unë dishish kam çfarë. Unë më dopte, Drilioni thotë më mirë. Jashtë Kosovës ka shumë që kum lut, shumë lutor të mirë kum lut. Po çe kisha veçu më më të mirën është nga Kroacia i lutor. Emrin e ka Tihomir Novak. Po shumë lutor i mirë. Do të thonë vjet kum lut me ta. Ora më ka pëlqy shumë si lojtarë, si njeri, gjithçka. Këto? Ma i mirë për Kosovë? Për Kosovë? Në Kosovë... Tash më stuj për Drilionin, ja, më shumë asë. Ja, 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 jeni bashkë lojtarë. Në Kosovë është një lojtarë që unë libuën, e patëm më bërëm këndërshtarë, e më neko Ramadan Olaj. Me to këna lujtë shumë, edhe ja kemi të lujtë bashkë, për të carë, edhe gjithë më ka pëlqy me lujtë me ta. Edhe me mujtë, që është të që që ki mujtë pra. Me mujtë, a. Okej, kush është më, s'pëtën më i dofti, po më pak i përgatitunim në futsal, që nuk të pëlqenë, ose stili i lojës, ose... Që të banë nërdhës. Ose si Remir dresit, që mës me bu shumë personale, mës me t'ingu shumë. Jo, nuk e di aftë se... One me gjithë e ka mirë, unë pëlqenjë krejtë. S'po do me pish punda? Nuk do me pish. Pëlqenjë krejtë, Azam. E, real tash. Unë pëlqenë krejtë, unë jam asë njerë që krejtë unë pëlqenë, me gjithë e kam mirë. A ishtë një në dëknu në ikonë, njerë mështë? Hajde, ishtë një. Jemi në fund bile se kemi dojlë pak prej minutajet. Unë e kisha knatësi që ishim bashkë me kampiona sëtë. Për fund, kampiona ta kanë me në thonë diqka. Ose neve, ose shikuesve, plisave, klubit, familjes, t'juj. Jemi falenderoz ndaj gjithë atyre që në kanë përkra, normalisht klubit, familja gjithë sese, ju e falenderoz shumë që në keni ftu. A ka lut mirë një mesët, mos në bëni qepin tash? Jo, nuk e kena di që kena me ka lut qikash letë, qikash mirë. Qikash mirë. Sa shka deli ka një vakcinja, ja? Me një dhe kryjë të tësët. Moderatur të mirë. Fajmë dhe shumë. Intervjist në keshëm. Falenderoz shumë. Cili jena matë mirë, unë avisori. Ma e bukur një të. Po flasë për pamje. Për shka? Tu që i bu një pytjet matë mirë asët. Dëtë jeni fantastik. Së nga me ndonë. Masë ta kalun dhe atë ashajt për fund pak të jo kalun dhe atë në aspektin jo që... Po njëm pak ma i mundim shumë kështë se... Më interesan që s'ka. Në mundu me ju bu mundi sa më ratë. Azem, kemë në atë diçka për fund? Jo, vishë që falën dhe rejtë shumë për ftesën, ishte knatësi, jemi knatësë. Kur ki me shku për qeki? Po... Në aeroplanin e para. Pas njerë pëshim, po këshyri me shku në ikon me pëshu mirë, edhe besoj që ka mesi korikut fundi, të tenjë prapë. Faleminderit shumë për kohën, urim edhe një herë. Faleminderit shumë. Komplet klubit juj, gjithë bashkë lojtarëve juj, ju bënit fala prej nesh.